Një ditë e rëndësishme në historinë e komunitetit shqiptar të Michiganit. Me rastin e 28 nëntorit, komuniteti shqiptar i Michiganit përjetoi një ngjarje që do të mbetet gjatë në kujtime. Nuk ishte thjesht një vizitë zyrtare, ishte një udhëtim simbolik drejt zemrës së institucioneve shtetërore, një rikujtim i rrugtimit tonë si komunitet dhe një vlerësim i kontributit që shqiptarët kanë dhënë për Michiganin prej dekadash. Ishte një ditë që dukej sikur sillte me vete jehonën e brezave, të atyre që u larguan dikur nga dheu me ëndra e shpresë, dhe të brezave të rinj që sot ndihen pjesë e barabartë e shoqërisë amerikane. Në qendër të kësaj dite të veçantë qëndron figura Babait Liton Pashait, një udhëheqës shpirtëror i cili për shumë shqiptar të Michiganit është kthyer një simbol. Ai punoi në heshtje, por me një përkushtim të jashtëzakonshëm. Nuk e ndau besimin nga dheu, nuk i ndau shqiptarët sipas komuniteteve fetare, por i bashkoi ato. Pikërisht ky vizion e solli komunitetin shqiptar në Capitol Hill, në një mënyrë të organizuar, të rregull dhe me dinjitet të plot. Në këtë vizitë morën pjesë figura të rëndësishme të komunitetit, aktivistë, drejtues fetar, përfaqësues të Vatrës, personalitete të jetës publike dhe përfaqësues institucional të Michiganit. Të gjithë pjesëmarrësit vlerësuan angazhimin dhe përkushtimin për qenë të pranishëm, duke lënë me njanë punët të tyre të përditshme për treguar respektin, unitetin dhe mbështetjen ndaj këtij aktiviteti. Ndër këta, Zoti Alfons Grishaj, nënkryetari i Vatrës, Zoti Mondi Rakaj, drejtori i degëve të Vatrës, Zoti Mynur Nazifi, drejtuesi i Këshillit të Teqes, Babait Liton Pashaj, Teqeja Bektashane, Baba Rexhepi, Zonja Suzana Shkreli, juriste, Zonja Afrodita Rakipi, aktiviste, Zoti Mark dhe Nik Gjokaj, aktivist, Adë Eugen Shkurti, Kisha Ortodokse e Shën Thomait, Televizioni Shqiptarëve të Amerikës Alt TV USA me drejtues Gani Vila dhe kryeredaktore Valentina Vila, patriot dhe aktivist të komunitetit shqiptar. Të pranishëm ishin dhe disa përfaqësues të shtetit të Michiganit, të cilët uruan shqiptarët, të gjithë komunitetin shqiptar me rastin e festës së pavarësisë së Shqipërisë. Pritja të ftuarve nga komuniteti shqiptar në Michigan u zhvilluar në Heritage Hill. Takimi me guvernatorën Gretchen Whitmer ishte shumë i ngrohtë dhe mistor. Përshëndetje, jemi mbledhur këtu në një ditë feste dhe të gëzuar për gjithë komunitetin shqiptar në Michigan. Për herë të parë organizohet në nder të gjithë shqiptarëve festa e flamurit dhe pavarësia e Shqipërisë. Është një ditë e rëndësishme për gjithë ne, është hera e parë që bëhet. Me shumë kënaqësi jemi të mbledhur ne si media e Alt TV USA me shumë dërim për të marrë pjesë në këtë organizim të shumë të rëndësishëm, gjithashtu dhe shumë nga miqtë tanë, pjesë e komunitetit të shqiptarëve, me shumë kënaqësi për ta bërë këtë mbrëmje, këtë ditë sa më të bukur. Falenderojmë patjetër shtetin e Michiganit për këtë mbledhje dhe për këtë organizim, për t'u takuar më pas me guvernatorën Gretchen Whitmer, me shumë kënaqësi për të marrë asaj një pjesë të intervistës dhe më pas meeting me disa nga përfaqësues të shtetit të Michiganit.
një moment ku shkëmbyen dhurata simbolike dhe ku guvernatorja dorëzoi një proklamat në emër të komunitetit shqiptar si vlerësim për kontributin e tyre të çmuar në shtetin e Michiganit. Guvernatori takoi personalisht të gjithë të ftuarit nga komuniteti shqiptar, duke treguar respekt të veçantë për punën dhe rolin e tyre në shoqërinë amerikane. Në përfundim të vizitës, gazetarja Alp TV USA, Armela Gjoka, pati mundësinë t'i marrë guvernatores një përshëndetje dedikuar të gjithë komunitetit shqiptar me rastin e festës së pavarësisë. Governor, what message you would like to share with the Albanian community for the Flag Day and Independence Day? Well, we just simply wanted to recognize this important community in Michigan. I am honored to have gotten so many opportunities to befriend people in the community. One of my cabinet members, Susie Shkreli, is a member of the community, and I think that so many businesses, so many hardworking people and families who put their community first is something to honor and to lift up, and so to recognize Albanian Independence Day was something we wanted to do. Thank you, I appreciate so much. Thank you. Thank you. Në këtë ditë të rëndësishme që shteti i Michiganit organizon për festën e flamurit dhe festën e pavarësisë së Shqipërisë, ju jeni një nga organizatorët, Teqeja. Çfarë mund të na thuash më shumë, si ndodhi gjithë bashkëpunimi dhe pse jemi në këtë ditë, si ndodhi? Kemi një kohë gjatë që mundohemi të kemi këtë bashkëpunim me shtetin e Michiganit. Besoj është hera e parë që neve marrim një proclamation nga guvernori i Michiganit, fal institucionit bashkëpunëtorëve dhe në veçanti The Phil, who is një punëtor që punon këtu me House Representative të Taylorit. Neve sot arritëm që bashkë me përfaqësues të komunitetit kemi një proclamation nga guvernorja e Michiganit, e cila besoj është edhe hera e parë. Tani duhet falenderojmë para për këtë ditë shumë të bukur dhe e dyta është ajo çfarë presim tjetër nga ju. Shikojmë, Zoti i ndihmoft shqiptarët, diaspora është e madhe dhe ne do mundohemi të bëjmë gjithmonë punë të mira për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Jemi këtu gjithashtu me zotin Mynur Nazifi dhe do e pyesim se si u ndjet sot. Është një ditë shumë e shënuar në fakt që të jemi pjesë e shtetit të Michiganit brenda tij. Guvernatori duke na folur me shumë dëshirë për festën e flamurit dhe për festën e pavarësisë së Shqipërisë dhe për gjithë komunitetin shqiptar. Po, me të vërtetë sot kaluam shumë mirë, gavernerin e takuam, na nderovi, edhe kur vjen një personalitet i këtij neve jo vetëm këtë radhë, po duhet të vijmë më shpesh. Të paktën një në vit, edhe me senatorët, edhe me kongresmenët, edhe unë kam qenë në Washington në shumë herë, edhe duhet ne shqiptarët të mbajnë politikën, e sidomos të rinjtë që vejnë në shkollë, ata duhet të marrin lëndë politike, që të vejnë të punojnë në Washington. Si intern që thonë këta edhe në ndihmësa, ashtu neve duhet të nxjerrim popullin shqiptar tjeti dëgjuar në gjithë botën. Suzana Shkreli është një nga femrat që na është bashkuar sonte në këtë festë të madhe që organizon shteti i Michiganit për gjithë shqiptarët, për festën e flamurit dhe pavarësinë e Shqipërisë. Ajo ka qenë pjesë e stafit të guvernatores dhe gjithashtu pjesë e rëndësishme e gjithë fushatës së saj. Do i bëjmë një pyetje vetëm të shkurtër se si u lidh ajo me guvernatorën, si shkoi gjithë historia e saj dhe çka për të na thënë sot në këtë ditë të shënuar. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Suzana Shkreli, tash jam kryesore e tonë lotarisë, tash jam të fol anglisht, sa ma lehtë për mua. Veç kam babën prej Ulqinit, kam nanën prej Dinoshet. I was born here in Livonia, Michigan. I was a prosecutor for about 8 years. I joined the governor's team in 2019. And throughout that time, I have been submitting this proclamation for Albanian Independence Day since the beginning of the administration. And it's been a wonderful thing to see this event expand now to the Capitol. I oversee now the state lottery for the governor, and I am super excited to be here today. It's the first time we are having a Albanian Independence Day at the Capitol. This proclamation has been something we've been doing since the beginning of the administration. The governor was the first governor to do it. We're super excited. We're proud to be Albanian American. We're proud to contribute to our community in the way that we do, from small businesses to pursuing higher education and to now running for office and leading state offices. So I'm super excited that everybody's here and we're looking forward to an amazing day. Prej 113 vitesh tashmë, Federata Panshqiptare Vatra e krijuar dhe sot në 2025 pas 113 vitesh ne bashkohemi në nder të kujtimit të festës së pavarësisë dhe flamurit në shtetin e Michiganit. Si është ndjesia e parë, zoti Grishaj? Ndjesia e parë është gjithmonë vazhdimësia e cilën e kemi pasur tradicion dhe vazhdojmë edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës.
Sigurisht, kjo ka pas një veçanti me si u takume dhe me guvernerën e Michiganit, e cila ka qenë në agendën tonë prej kohësh. Sigurisht që edhe Peters, edhe guvernerja aktuale, gjithmonë kanë qenë afër vatrës. Kjo ishte një takim ndryshe me tjerët, se ja shikon, ishim edhe televizioni ju e shqiptarët e tjerë, babait e qese. Me të vërtet është një gjë e bukur që kjo të metet një traditë dhe brezave që vinë.